Fjalimi i deputetit demokrat Astrid Patozi në kuvend ishte shkëndia një debati të gjatë mes majorancës dhe opozitës. Ish nën kryetari demokrat Astrid Patozi tha se qeveria ka rënë, duke dhënë këto argumenta. Kjo qeveri nuk ka rënë për nesh, po për shkak se është pa mundur të mbash gjatë dy lëkunit të ndryshme që vërsulen pa mëshirë mbi trupin e vëbekët të një vëndit varfër. Kjo qeveri ka rënë se nuk mund t'jesh kurse si një kosisht, edhe shteti edhe mafia, edhe qeveria edhe krimi dhe korupcioni. Kjo është një qeveri e vdekur dhe dihet prej mira vjetrës që kufomat zakonisht varrosen të nesër. Kjo është në të mirën e të gjithëve duke përfshirë edhe atë vetë që ka ndruar jetë. Akuzat e deputetit demokrat Astrid Patozi gjetën në reagimin e kryeministrit Edi Rama, i cili përmendi raportin e Standard & Poor, por edhe Bankës Botërore për të treguar se në 2 vjet qeverisje, ekonomia shqiptare shënoi rezultate pozitive. Ritmi i rritjes ekonomike në Shqipëri është ndër më të lartit, thot Banka Botërore, jo ne. Jo vetëm rajon, por dhe krahasuar me vendet me rritjen më të lartë në Bashkimin Evropian, si Polonia dhe Lituania, duke lënë mbrapa Maqedoninë, Serbinë, Marinë e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinë. Ne jemi shqiptarë që dinë bëjmë shtetë, ju jemi shqiptarë që s'dinë bëjmë shtetë. Ka një pjesë. Por të qëmë, pastaj jemi gjithë sot. Por Patozi ishte kritik edhe me partinë që përfaqëson, kur rrëzoi tezën e konsumimit të pushtetit nga kundërshtari, si mundësi për të ardhur në qeverisje. Po që se do të presim që të na vi radha, kur mos arshim edhe ne, se nuk do të ndryshoj ndo një gjë e madhe. Ne, du të kryojmë që tani bindje njërëve se nuk do të përsërisim kur se si edhe gabime tonat qeverisjes, se është jashtë do dyshimi që tila kemi pasur plët. Deputetja demokrate Josefina Topalli u përpoj të lexoj krizë në gjirën e shumicës nisur nga mungesa e deputetëve dhe ministrave të Lëvizjes Socialiste për Integrim në sallë, gjatë kohës kur po fliste kryeministri. Sot, kryetari parlamentit, ministrat e LSI-s, deputetët e LSI-s e kanë bojkotuar qeverinë e 1 milion shuplakave. Sot, qeveria e Edi Ramës ka rënë. U kërkua një referendum nga Partia Demokratike, po të kujtoj rezultatin e referendumit, 1 milion ishin, 1 milion janë.